Vlaznia në basketbol për meshku ishte e musafiri e mbrëmjene së djeles në Prizren të Kosovës, duko ndeshur me ekipin vëndës Prizreni 16 Ndeshja e vlefshme, për gjiron e 4 të ligës unikët luajtur në palatin e sportit, Sezai Suroi të Prizrenit dhuru një spektakl të vërtet, edhe për këtë merit kanë të dyja skuadrat të cilat shfaqe një nivel të knaqëshëm në fushën e lojës, Vetë shifrat, 196 në favor të ekipit vëndas, tregojnë për lojën sulmuese që aplikuan të dyja skuadrat. Pilimi lojës ishte më i mirë për kuqe blut, të cilët kryojnë e përsin duke kryesuar me rezultatin 8 me 13 por vëndas i rikëthejnë shpejt për të barazuar shifrat dhe për të afituar periodën e par me 6 pik diferencë, 30 me 24 ku që blut, rikëthen për sëri në lojën cilësore edhe jo vetëm që bërezuan rezultatin, por edhe kaluan në e përsi, 34 me 38. Me gjitha të dhënda se si të rinë të fitojnë në periodën e dytë me shifra 18 me 16, duke bërë që rezultatin në mbyllet të pjesës së parë të jetë në shifra 28 me 20 në favor të prizrenit. Rivaliteti vazhdon të jetë i pranishëm edhe në periodën e tretë, e cila mbyllet me vetëm një pikë diferencë në favor të prizrenit, i cili pas periodës së trejt kryeson me rezultatin 69 me 60. 10 minutat e fundit të periodës së katërt ishin më të bukurat e krejt ndeshjes dhe kjo për meritën e vlaznis. Precizioni gjuetjeve me tre pikë bën që diferencat të ngushtohet diri në dy pikë, 98 me 96 për prizrenin. Janë sekondat e fundit të ndeshjes dhe përbalja bëhet dramatike, ku vëndësit përfitojnë për qënumare dhe dy pikë të tjera, duke ka përkështu tre shifrorin dhe duke mbyllur ndeshjen me rezultatin 196